Presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen shpalli paketën e 6 sankcioneve ndaj Rusis, duke u zotuar për zvoglim gradual të varësis nga nafta dhe gazi rus, kur lufta ka hyrë në ditën e 70 të saj. Tani ne përballemi me varësin ton nga nafta ruse. Nuk do të jetë lehtë, por duhet të punojmë për këtë. Ne do të heshim gradualisht furnizimin e Rusis me naftë bruto brenda 6 muajve dhe me produkte të rafinuara deri në fund të vitit. Pjesë e sankcioneve pritet të jetë edhe patriarku Kiril, si dhe përjashtimi i bankës më të madhe ruse nga SWIFT. Paketa e re e sankcioneve ka në shenjestër oficer të lartë ushtarak dhe njerëz të tjerë që kanë kryer krime lufte në Buça dhe që janë përgjegjës për rrethimin shnjerëzor të qytetit të Mariupolit. Ndërkohë situata në Ukrainë vijon të jetë problematike sidomos në Mariupol, ku më shumë se 500 njerëz të plagosur besohet se janë brenda fabrikës së çelikut. Ministri rus i mbrojtjes pretendoi se Mariupoli është nën kontrollin e ushtrisë ruse. Nga ana tjetër, forcat e armatosura ruse goditën 4 depo armësh të ushtrisë ukrainase dhe 6 termocentrale. Sikurse kishte paralajmëruar, Moska po përgatit paradën e lirisë në Mariupol dhe për këtë po pastrojnë rrugët nga rënojat dhe viktimat. Po ashtu përgatitje po bëhen edhe në Moskë, ku pritet të marrin pjesë 11.000 njerëz dhe ku do të ekspozohen 131 lloj armësh dhe 77 avion. Nisur nga informacionet e mbledhura, kreu i Këshillit të Sigurimit të Kievit paralajmëroi se lufta do të jetë më e gjatë dhe nuk do të përfundojë në maj.